nga qyteti Durrësit, kërkoi Konfederatës së Sindikatëve të Pavarur Akol Nikolla, ka kritikuar Ministrinë e Arsimit për një sër problemesh siç janë mosfirmosja e kontratave kolektive, të cilat lënë jashtë imunitetit ligjor punonjësit, duke i dhënë shkas abuzimit me të drejtat e tyre në sektorin e arsimit. Po ashtu problematike është sipas Nikollës dhe siguria në shkolla, ku rrohet paguhet nga prindrit. Por vazhdon debatin për nënshkrimin e kontratës kolektive dhe mos nënshkrimi i kontratës kolektive jep imunitet saj ministrie që ta abuzoj me punëmarrësit e saj, me arsimtarët në tërësi. Pavarësisht portalit që është mësues për Shqipërinë për të punësuar, ne vazhdojmë të shikojmë fenomenin e punësimit në mënyrë selektive, në mënyrë të padrejtë për sa i përket problemit të kapacitetit të formimit të tyre, por edhe në besime politike dhe farefisnie shoqërore. Nikolli ndërkohë ka shprehur shqetësim edhe për sigurinë në transportin e nxënësve të personelit. Duam të trajtojmë dhe problemin e sigurisë në shkolla, pasi ju dini këtu në Durrës përpara disa ditësh ka pasur dhe një vdekje, një fëmijë. Janë jo vetëm rrethet e shkollave, të cilat nuk trajtohen, nuk trajnohen dhe nuk paguhen në konform ligjit, por paguhen të zejës nga bordi i shkollës, por kështu edhe një pjesë e sanitareve. Dhe fenomeni mjaft shqetësues i cili na bë prezant të ditë nga gjitha rrethet e Republikës është ai transportit të arsimtarëve, pasi Ministria e Arsimit ose nuk kryen tendrat ose kryen tendrat formal dhe çdo arsimtar shpenzon mbi 120.000 lekë të vjetra vetëm transport për vajt dhe për kthye nga veni i punës, po kështu edhe i fëmijëve, pa fol pastaj për sa i përket certifikimit të automjeteve, të cilet janë tërësisht jashtë standardeve për transportuar njerëz për transport publik, janë të pa certifikuar nga ana e strukturave të qarkullimit rrugor. Kreu i Konfederatës së Sindikatëve të Pavarura në një intervistë më të hershme ka deklaruar se 70-80% e punonjësve janë pa kontrata kolektive.